Po vinë zgjedhjet e radhës dhe kryeministri u kujtua të përmendi sërish të rinjt. U duhet vota e tyre, ndaj edhe i përmend, sepse kjo është një politikë që kujtohet për njerëzit vetëm kur vinë zgjedhjet. Ndërsa në periudhën ndërmjet zgjedhjeve kujdesen për miqt, për familjarët dhe njerëzit e lidhur me ta. Politika e fasadave të kryeministit Rama është përgjesja direkte që gjatë 9 viteve të qeverisjes së tij janë parë ritme të frikshme largimit masiv të trurit dhe shtresës së mesme jashtë vendit për të ndërtuar jetën në një vend normal dhe me garancitë për punë dhe për dinjitet. E të kujtohesh sot pas 9 vitesh në qeverisje për të ngritur këshillat rinor lokal, a thua si kur këto këshillat do t'jenë zgjidhja kërkesave që kanë të rinjë shqiptarë sot, është fyrja më madhe që i bëhet të rinjve në të gjithë vendin, të cilët ndihen të papërfaqësuar nga ky model politik,